Presidenti francez Emmanuel Macron zbarkoi mbrëmjen në Beograd në kuadër të një vizite dytore në Serbi, e cila po zhvillohet me ftesë të Aleksandr Vučić. Donës u palemërua se vizita do të jetë kuptim plot, dokumenti më rëndësishëm që do nënshkruhet është ai për blerjen e avioneve luftarak francez Rafale. Vučić dhe Macron mbrëmjen në konferencë për media kanë njoftuar se është arritur një marrëveshje, ndërsa presidenti i Serbisë ka shtuar se negociatat kanë qenë të vështira dhe të gjata. Serbia do të marrë kështu 12 avion luftarak të fuqishëm francez, për të cilën do të paguajë 2.7 miliardë euro, dyfishin e asaj që ka paguar Kroacia për të njëjtin numër avionësh, por në konferencën për shtypu dëgjuar gjithashtu se mesazhi i marrëveshjes u pandyshën nga dy presidentët. Sigurisht që me këtë marrëveshje Franca mbledh një shumë të madhe parash, por duket se Macron i interesuar më shumë se çfarë mesazhi do t'i dërgojë Serbisë, dhe kjo padyshim është bërë në mënyrë diplomatike dhe me dorëza të bardha, tha ai. I pyetur nga gazetarët francezë nëse janë shkuar ndonjë garanci se Serbia nuk do të shesë apo kaloj disa teknologji, dyshojnë rusë dhe kinezë, Macron tha se garancitë janë atje dhe sa i ka besim. Por duke folur për marrëdhëniet mes Serbisë dhe Rusisë, Macron tha se blerja e Rafale është një mesazh i mirë për Europën jo për Rusinë. Nuk është vetëm në nivelin e BE-s, por në kuadrin e Komitetit Politik Evropian, dhe të gjitha këto po i ndërtojmë së bashku me vendet që duan të afrohen me Bashkimin Evropian. Prandaj zgjedhja e avioneve luftarake është një zgjedhje e qartë që përfaqëson vullnetin për një aleancë afatgjate midis dy vendeve tona, brenda BE-s të fortë dhe suverane, tha Macron.